para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Luizi, mbrëmjen e djeshme, ka qenë i ulur në koltukun e opinionistit të këtij spektakli, ku ka komentuar lojën e banorëve të këtij sezoni. Teksa po komentonte debatin mes Romeos dhe Meritonit, këngëtari nuk la pa përmendur as ish opinionistën e sezonit të kaluar, Zhaklin Lekatari. Tani e kuptoj pozicionin e arbrit kur thonte kemi të vështirë dhe ne si opinionista. Zhakun jo, por shoqyr që nuk është këtu për të mirën e saj, u shpreh Luizi. Mirë po me sa duket rreth kësaj deklarate ditën e sotme ka reaguar vetë Zhaku, i cila përmes një postimi në Instastory ka ofenduar keq Luizin. Si i quajmë në Shqip, ata që paguhen për të bërë një punë që s'din ta bëjnë. Të paaft, byth lëpirës apo investimi gabuar, ka shkruar Zhaklina në postimin e saj në Instagram.